Në shkollat e Kuksit kanë nisur orët sensibilizuese ndaj koronavirusit. Nxënësit mbajnë me vete maska dhe mjete dezinfektuese. Po, kishim në orë edukative për koronavirusin, por ne thonë të zyshat që duhet të shpagnim ambientet publike, ambientet e mbyllura dhe sigurisht që të kishim dezinfektuese të lanim duart më shpesh se ç'kemi larë zakonisht. Unë kam marrë për të marrë një alkol për duart. Se na kanë thonë mësuesit, për të marrë fasulita të lakta, të fata dhe maska. Po, maska të paska dhe blive të këtë. Farmacitë në skajnë më të largët në verilindje të vendit në Has, janë boshaktisur nga pajisjet kundër gripit. Nuk gjen asnjë mask, solucion antibakterial, apo dëreza mjekësore. Brenda për brenda në Has, jo, kurse kanë arë nga poshtë, dëmanë nga jugu, nga Tirana. Kërkesë për maska ka patur edhe nga Kosova, por edhe banorë të tjerë që duan t'i dërgojnë tek të afërmit në Itali. Unë vetëm provoj ne kam. Ka që 3 ditë këtu. Ajo më tha që nuk ka, thon studentash nuk e di. Unë thashë më shko këtu se shpesh po gjinë rrasi më mirë këtu se atje. Thash këtu s'paska. Frikina. Po këtu se kena ndi. Tu mbi ti se kena njerëzit të shpërndam. Gjakit 30 kena. Shumë. Të shumë të janë edhe emigrantët e kthyer nga Italia. Urim Sheu jeton bashkë me familjen në Piacenza dhe për 2 ditësh ka ardhur në shtëpi. Më kanë thonë ja 2-3 vehe, më kanë thonë, vjen për Italië ti mos po na bje gripin ose virusi, korona, ma. Nuk e di sa frikë kanë ata, po unë s'kam frikë. Në pikën kufitare të Morinës, mjekët janë në gatishmëri dhe kontrollojnë çdo pasagjer që hyn në vendin tonë. Udhëtarët nuk e fshehin frikën. Nga aeroporti Kiriana? Jo, nga Prishtina. A kërkon e kontrola ne? Jo, na jemi ma shumë se një javë, me automjet kemi arë. Ka bo një kontrol për koronavirus. Po. Qa latë emrin, adresin? Po, emrin, adresin, ku me shku, krejt. A keni pas kontrola dhe gjatë ardhes? Jo, veç këto që dashte. Vetëm këtu, a? Po. Të martën nga kjo dogan kanë hyrë shtetas nga Italia, Turqia, Japonia dhe India. Pas kontrollit, mjekët thanë se asnjëri prej tyre nuk ka shfaqur probleme. Të njëjtën gatishmëri ka treguar edhe pala kosovare. Të cilat nuk kanë simptomatologji të smundjes, lirohen në destinacion me caktuar, por se rastet të cilat janë të dyshimta, për shembull kanë temperaturë, kokdhënje, kolitje të thatë, ethe, plotësohet formulari checklist dhe me kërën e ambulancës mjekësis familjare transportohet në klinikën infektive në Prishtinë për rivlerësim. Nuk kemi raste të regjistruara me koronavirus në Kosovë. Gjatë 24 orëve të fundit në Morinë kanë hyrë 4500 udhëtarë.